Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan thot se Greqia nuk është e barabartë me Turqinë politikisht, ekonomikisht apo ushtarakisht, në një kohë kur tensionet mes dy aleatëve të NATO-s rriten çdo ditë. Dëshiroi të bëjë kujtesën e mposhtme për Greqinë, e cila kohët e fundit ka shtuar nga çmimet dhe vrasësinë e saj ndaj vendit tonë. Greqia nuk është në nivelin ton, pasi nuk është e barabartë me ne politikisht, ekonomikisht apo ushtarakisht, tha Erdogan në një fjalim televiziv në Ankara. Turqia dhe Greqia kanë qenë në mosmarrveshje rreth çështjeve që variojnë nga fluturimet dhe statusi i ishujve të Egjeut deri te kufit detar dhe burimet e hidrokarbureve në Mesdhesi dhe Qiproja e ndar etnikisht. Vërejtjet e Erdoganit erdhën dy ditë pasi ai paralajmëroi Greqinë që të mos shkojë shumë larg dhe akuzoi ato për pushtimin e ishujve në detin e Gjeq, që kanë një status të çmilitarizuar, duke theksuar se Turqia është e përgatitur të bëjë ato që është e nevojshme kur të vijë koha. Ndërkohë presidenti turk foli për turneun e tij treditor në Ballkan duke përfshirë Bosnjë-Hercegovinën, Serbinë dhe Kroacinë. Ballkani është prioritet për Turqinë, jo vetëm për arsye politike, ekonomike e gjeografike, por edhe për shkak të lidhjeve historike, kulturore e njerëzore me rajonin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.